Unë kam emrin Leila Berisha. Unë jam Angel Berisha. Unë me origjinë jam nga Tropoja. Edhe unë nga Tropoja. Këtu kemi ardhur për të mbrojtur adeun dhe drejtat e shqiptarëve. Këtu kemi ardhur për të dhënë disa thirrje për popullin shqiptar dhe për qeverinë e Shqipërisë, për Edi Ramën dhe gjithë ato që vjedhin nga Shqipëria, që përfitojnë nga padrejtësisë e vendit. Gjithashtu kemi dalë në diasporë, në shtetet e Evropës, në Australi, në Shqipëri, në qytetet e Shqipërisë dhe këtu në SBA. Kemi ardhur për të rrëzuar qeverinë korruptum që ende vazhdon të përfiton nga padrejtësitë dhe të vjedh popullin shqiptar. Kemi ardhur këtu për të folur nga që VIP-at e sodit nuk flasin për shqiptarët. Kemi ardhur vetë për të mbrojtur veten, për të shpëtuar veten, sepse VIP-at nuk dalin, nuk flasin, ne flasim për vetin tonë dhe këtu kemi ardhur të ndrojmë Shqipërinë, sepse është një fatkeqësi e madhe që ne ndodhemi këtu dhe jo në Shqipërinë tonë, ku i kemi gjakun, ku flitet gjua jonë, ku ngrihet flamuri jonë. Duam të kthehemi në Shqipëri, por nuk e bëhemi dot në qoftë se vazhdon kjo qeveri, sepse nuk do shkojmë aty të jemi të varfër, të jemi ngelim. Shqiptarët në Shqipëri vuajnë për drejtat bazike, për ushqim, për pension, për ujë, për elektricitet ku ka dhe shqiptarët nuk kanë asnjë nga këto. Kështu që prandaj dalim neve dhe nuk ka justifikime për ato që jetojnë në Tiranë apo në Shqipëri apo në Evropë që nuk dalin në protestë, se ne kemi dalur që këtu në Amerikë dhe mos me dalë të jetosh Shqipëria është një turp e madhe, se kjo kaos i përket gjithë Shqipërisë dhe jo vetëm një shqiptari apo një personi, i përket gjithë. Kështu që unë besoj që gjithë duhet me dalë në protestë, mbrojnë adeun, se pas 10 vitësh do shpopullohet Shqipëria, do zvendësohen shqiptarët me të huaj dhe pastaj nuk e përse të ngrihesh flamurin apo pse të flasësh shqip, sepse nuk do ketë më Shqipëri.